Haricu. Mă sunt din la tine. Mă sunt afroni, mă sunt afroni. Ce mă sunt afroni? Mă pa. Haricu, i kia tu e? Mă să lăvizim, mă să lăvizim. Nu lăvizim ne, po i kam lezi. Așa. Dove è il nuovo stel, moi? Alle macchina, alle tre, alle macchina. Mi ha detto, non leo in maf. Fatkeqësi natyrore që i ndodhi fshatit Ferras. Unë jam, domethënë, unë jam kryeplaku i fshatit Ferras, që jam Zani Hyka. Sipas të, domethënë, ato që unë i parashikoj, domethënë që e di që ka probleme me përmbytjen, është zona që është në krahun e lumit, matan kanalit Martinës, domethënë në krahun e lumit, mund të jenë si shtëpi, mund të jenë rreth 10 deri në 12 shtëpi të përmbytura. Jo të gjitha, se ka që janë çik më lart në zonat në ato zona, për shembull, ka dhe që janë që kanë bakti, i kanë marr masat, ndërsa për zonën e fshatit mund të them se janë bërë dëme kolosale në përshpira, mund të jetë futur dhe 20 pond, mund të jetë futur dhe 60 pond. Më shumë nuk është futur nga ka qujë brenda në fshat. Mund të jenë ato banor që ishin për të hequr, erdhen i morën forcat e ushtrisë me makinë dhe një familje iku në spital, një familje prej dy personash, moshë e madhe, njëri ishte 80 e ca vjeç, tjetri ishte 65-67 vjeç. Ju si kryeplak fshati keni komunikuar sot me grupet e shtabit emergjencave për pan terren verifikime, sepse dëmi është kolosal. Unë mua më morën nga komuna dhe jam në pritje, domethënë gjithmonë e din ata se çfarë mund të tashu do për verifikime. Më shumë nuk akoma nuk kanë ardhur domethënë për të bërë verifikimin. Kam kontaktuar sot në mëngjes. Të përmbytura mund të jenë, i kalojnë 50 shtëpi. Të përmbytura. Totale. Faleminderit. Lajmi më i shpejt në celularin tënd.